aktualisht gjendem në Zhegër, e bashkë me Musht, një prej personazheve të këtij libri. Përdallim prej krejt fshatrave të tjerë të këtij regjioni. Fshatri Goden e ka një libër monografik. E këtu me mua është Sokol Godeni, i cili është edhe pjesë e librit siç e cega. Sokol, që sa vjet është fshati Goden? Fshati Goden këtu në Karadag është dikon rreth 800 vjet më herët. I banuar. I banuar para perandorisë së Osmanëve, po flas. Sefte Godenasit kanë ardhur këtu prej Godenit Gjakovës, Yunani Nasal, prej Nasalës nuk ju ka pëlqyer vendi ose do të lashen në shkollë. Përmes Tancic, prej aty i thonë ju kanë një kualt edhe pelat, kanë ardhur tek Godeni këtu, një kru, aty ka qenë edhe domoni Ledin, edhe janë vendos aty. Dikon rreth 800 vjet. Këtë libër ka shkruan, do më thonë, për personajet ndryshme, shkruan për Shaqir Godenin, shkruan një tëtë faqe që ka qenë një ndërkoqakt të asaj kohë me Azembejten, o konë me Gjelgurin, me koqakt e kohës do të flasë. Për ato shkruan gjatë për andërrisë Osmane, kjo libër shkruan lufta parë botënore, lufta dytë, regjimi Jugoslav që për armë që i kanë drejë, lufta fundit, ka shkruan edhe për Idris Eferin, për Agim Ramadanin, shkruan për personalitetet ndryshme, po është një libër i vendit, është asni, do me thonë, asni shkrim nuk është pa fusnotë. Pasi që i marim disa informacione rreth këti libri, në gjitëme në fshatë, por monografia e Karadakut mbetet tema kryesore. Po, bandë veçantë, libërën si pas me e sena, mui me thonë dërtëpartë, në Karadak e në namoravë që e këna bo një monografi. Do më honë një monografi që mësë me hupë trashëgimia e të parëve tonë, si në aspektin kulturor, ashtu edhe me prona, me gjitha artefakte, shenë kondë më me fakte, mësë më zhduhë të ato. I këna grumbullu, i këna mdjedhë me një libër kështu. Poeti ka qenë, do më thonë, historian, këna posë fatë që shumë në ka orientu, Adem Murati, prej Terpezës, është magjistër historisë, me sa di edhe ka doktoru, në ka uzu shumë në për arkiva, shumë, në ka lecu punë me një farforme shumë. Sa është e rëndësishme kjo monografi? Po, është shumë e rëndësishme se shka nuk shkruhet nuk ekzistan. E ka bo një sen shumë të mirë, kohat kalojnë shkrimet nuk kupin kur. Ideatori i kësaj na ka qenë, Agimi e ka përmen, indjerit ashtë, ka punu në kek, e ka përmen, a bojnë një monografi, se Godeni është, na jena në Godenin e vogël me Gjilano, dhe Godeni ofër këtu një gjithë me viti, është edhe gjamia, të jënë edhe kullat edhe krejt, dhe ma ona e ka përmen si ide, na kena vazhdu në drejtim me krejt shëtarë të Godeni gjithë kënë ku janë, e kena bon, mendoj që e kena bon një punë shumë mirë, shumë të arsyshme. Lagjet ndara nga kodra në kodrë, i shtojnë bukurin këti vendi. Imaginata punan edhe më shumë, kure mendojnë faktin se në kohën që ato ndërtuan, nuk kishte fare teknologji. Jena të lagje Hajrovitve, për balë kena lagje në Hamidve. Kushere jena, familje jena, dhe më thonë. Edhe pektu i qien prej, dhe më thonë, stanqicit ajo pjesë që do këtë naltë, ta në vinë qelekt, ajo është Mojazez, Ostrovica, Sefert, vinë këtu zopt, Terzija, i të Koresht, e kështu më radhë, ma unë e ka një pozitë që është zakonisht shumë të mirë. Qëka të pëlqenë që të vendë masë shumë të? Është vendindja jem këtu këmë lindë, me 13.12.1974, familja dhe ketët, së pëdisa më thonë, nina shumë mirë, e zakonisht te për mirë nina, është një pozitë shumë e mirë geografike, një kusisht edhe toko është shumë pjellore, blektoria ma shumë u zhvillu në atë ku këtu, ma pak bujtësia, ju në morë më artizanate, dhe më honë, baba haqë i ka maru hamare, kosha, kere, që si farë, ka njëtu, dhe më honë, drunë kanë shqipë, që shukon në atë ku, po flasë, po, jëmë pe këti veni edhe nina shumë mirë, e zakonisht nina shumë mirë. Qetësia e Godenit mund të mos mbretëroj edhe në të ardhmen, ajo dhe të prishet nga investimet, që pritet të ndodhin së shpejti këto. Qka pritet me ndodhë në këtë fshatë? Në këtë fshatë pritet kjo rrugë, më lidhë me stubull,
Si të vjen asfaltimi i kësaj rrugë, jashtë zakonisht besoj që i ka më këthy dhe interesi i popullatës këtu, që kam prona, muj me bo vila, muj me kalu vikendin këtu, edhe më kom ma këtë traktiv, besoj që... Tha që është i përshtatshëm për bujtësi, dhe? Ma shumë për blektori, po edhe për bujtësi, po. A ka ndë një fermë? Po, unë e kam një fermë më poshtë, besoj që i kom me aktivizu, e kam një firmë, kom me aktive. Në aktualisht s'ka aktive firma? Nuk, është një aktive në atë pjesën atonë, është një aktive, kena një kushëri, edhe i vetëmi ose i banorët është i godenë, është aktive edhe një firmë. Po përtu që me rrugën ka në ardhë dhe banorët? Po, ka mu i këthu interesi shumë këti venit edhe perspektiva. Edhe kena shumë ofër këtë stubla, nga këtu nuk i ka 2 km. Qka e veqon Karadonën, diçka prej shumë vendeve në ashtatën të botë? Karadokun prej shumë vendve në botë, e ka toleranca në fetare, është e na, nuk qëndron që një vjetë e dy, për mas luftës, po prej fillimit, dhe më thonë, kur s'ka pos në ndasi etnike ndër fetare këtu në Karadok. Është shumë, për atë punë përdojnë në më lidhë dhe me stubull, se kur nuk nina në stubull, që jam një 40.000 fetare, ose ata për kundrazi. Domë Gjergje ka kry shkollën në Zhegër, Domë Gjergje ka kry shkollën në Zhegër, edhe në nëronë gjithmonë për ditët e agimit, edhe gjithdo vizit që e bënë Zhegër e gjithmonë.